që ditës së sotme, po në pas për 30 dy komuna të cilat informacionin që kemi marrë sigurisht në qarkun tuaj. Si është situata dhe cilat janë komunat më problematike? Pari duhet të falenderoj për ftesën që më dhatë mundësinë për komunikuar me ato banorë të cilët realisht janë në një gjendje shumë të vështirë për shkak të bllokimit. Gjithashtu shfrytëzoj mundësinë për të sjellë një mesazh tek ata që ne do të bëjmë çmos, do të shfrytëzojmë çdo hapësirë për të sjellë atë mesazhin tonë, jo vetëm për të denoncuar pahapësinë dhe arrestin e kësaj qeverie ndaj atyre banorëve, por dhe për të ngjitur, për të bërë të pamundur prapë të njerëz të cilët sot kanë më shumë nevojë se sa asnjëherë tjetër. Unë dëgjova zotin Olli, të them të drejtën, jam i shqetësuar se këta ndjekin të njëjtën linjë, jo vetëm ky, por edhe pushteti vendor, prefektura, ndjekin të njëjtën linjë duke parë që një situatë që nuk është reale, pra një situatë krejt tjetër. Këtë them duke u nisur nga situata në cilën ndodhen ato banorë. Unë komunikoj çdo ditë me to, kam struktura tona të cilët mbajnë kontakt të drejtë për drejtë me njerëzit. Dje kam komunikuar me një banor të Shtadesit, i cili më tha që në për dyqane nuk ka asgjë, biles edhe kryp nuk ka. Pra, kanë munguar rezervat ushqimore. Nuk bëha fjalë pastaj përsa i përket baktive, që edhe ajo është një problem për shqiptarët dhe mungon edhe ushqimi pra për bakti. Në anën tjetër dëgjojmë përfaqësues të pushtetit vendor që mblidhen në për prefektura apo të qargu që mblidhen shtabi i emergjencave dhe në farë mënyrë luajnë në estradë, duke bërë garë se kush e kush ke një më shumë, se kam pastruar kaq kilometër sot dhe kaq kilometër nesër. Dhe kjo bën për një fakt për të bërë në farë mënyrë pazare dhe dallavere për të marrë fonde që ne kemi pastruar kaq rrugë. Por në fakt, sot janë të bllokuar të gjitha akset kryesore që lidhin qendrat e qyteteve pra me komunat. Nuk po fjalë për qendrat e komunave në përmbet të shatrave. Dhe po t'i marrën, unë u duhet për si tush të jatë një informacion, por jam i detyruar të jatë në qëllimin për kusit sot nuk është i hapur rruga kryesore pra kukës Shishtadec, që lidhë komunën Topajan, Zafot dhe Shishtadec. Është një aks shumë gjatë, janë shumë banor dhe ty aks nuk është i hapur. Para disa ditës, sepse këto komuna kanë gati një mujtë blokuar, para disa ditës kanë bërë 6 orë disa banor të komunës Topajan për cilë një smunë së të me krasë, sepse nuk kështë asë lëj mundësi e komunikimin me mjetët. A është kontaktuar Ministreshën dhe cisë për qëar helikopterin atje dhe posit dëshmë? Kanë komunikuar me spitalin e Kukse dhe nuk është afruar asë lëj mundësi për të qëar mjetët se s'kanë pasë që a me qërë dhe janë detyruar banorë për marrë në krasë. Ashtu si që kemi dhe rastë në Shtadet, ku banorë kanë marrë një të smurë nga Kosova e kanë sjellë në Kukës. Kemi një komunë e cila është një komunë shumë e varfër, është komuna Zafot, e cila ka për një muaj e blokuar. Në atë komunë është ka probleme shumë të mëdha edhe përsa i përket ushqimeve. Ka kontaktet që kam bërë me ta, njerëzit po akoma po mbijetojnë duke lytë tek njëri tjetri për të marrë pra diçka për të ngrënë, sepse është një komunë vërtet e varfër që s'ka dhe tokë. Pra nuk ka tokë që të prodhoj që të unë dëgjova që para që tha që ato e vinë që janë në timër dhe marrën masa. Që farë masa dhe të marrën ato banorë ku nuk kanë asilloj purimi financiarë, pra jetën një ndime ekonomike. Ndime ekonomike merën qdo mujë. Dyqanet nuk kanë parashikuar, edhe po të kënë parashikuar nuk kanë mundësi të furizohen për gjatë gjatë dimërit. Pra, kjo situata, po marrën anën tjetër të Kuksit është komuna Kalis, pra në kufin e Bivrën, Gryshqaj, Bushtri, Kujnjës, është një aks tjetër cilët jetojnë qindra, pra e mira, banor, cilët janë në të njëta pushtet, për fi këtu edhe mungesën e energjisë elektrikë. Pra, kemi një situatë jashtë zakonisht të rëndë edhe në komunën Arën, Malzi dhe Surrej. Pra, po thuj se të gjitha komunat në Kukës janë totalisht të blokuar akset kryesore, pa hyrë pasaj në përshara.
Pazëm dhe në përkoj. Ne kemi pas probleme edhe në përqytetit. Po të shkosh në qytetin e Barancusit, sot brenda në qytet nuk janë rrugë të pastruar. Mund të lëviz në një forestrat, po them me në zor për shumë në njëri në spital, edhe qytet. Imagjino në komunën Legviba që një komunë shumë e thellë, unë kam komunikuar me kryetarin e komunës dhe më thotë se aty janë shenjë edhe 4 shtëpi ku janë marrë banorët e këtyre shtëpive të shembur dhe janë shpërndarë për familje të tjera. Askush nuk e vë ujin zgjat. Qeveria shpenzon shumë para për të bërë show shpeshherë me helikopter në Tiranë. Ne vetëm pas ka do kemi në komunikim të drejtë për drejtë edhe rrugën Jonuz Gallaci është korrespondenti jon në qytetin e Kukësit, me cilin ne do të diskutojmë dhe do të na pasqyrojë të gjithë situatën në të gjitha komunat e Kukësit, por të ndalemi fillimisht edhe tek një pyetje për ju.